Prokuroria e Tiranës përfundoi hetimet dhe dërgoi në gjyq 6 persona, mes të cilëve zëvendës drejtoreshën, koordinatorin, mjekë specialist të Spitalit Onkologjik në Qendrën Salore Universitare e Tiranë, si dhe administratorin e një kompanie farmaceutike. Ata akuzohen për veprat penale, shpërdorim të detyrës, fshehje të ardhurave si dhe tregtimi dhe transportimi i mallrave që janë kontraband. Gjatë hetimeve, Prokuroria e Tiranës arriti që të dokumentonte raste ku pacientëve nuk u jepej shërbimi shëndetësor në spital, por orientoheshin në klinika private, ku kundrejt tarifave të fryera kryeshin shërbime dhe ndërhyrje kirurgjikale, të cilat duhet të jepeshin falas nga mjekët e Spitalit Onkologjik pranë QSON-tës. Kujtojnë se më 26 qershor 2024, Prokuroria e Tiranës zbuloi skemën e mashtrimit dhe zhvatjes së pacientëve të sëmurë me tumor në Spitalin e Onkologjikut. Një nga mjekët dyshohet se në bashkëpunim me kolegët e tij orientonin pacientët e diagnostifikuar me kancer në një klinikë private, e cila rezultonte në emër të babait të tij. Për çdo pacient që orientohej për trajtim tek spitali privat, mjekët e onkologjikut përfitonin shumë të konsiderueshme parash. Përpos kësaj, nga hetimet e prokurorisë rezultoi se në Spitalin e Onkologjikut u instalua një aparatur kobaltoterapi për trajtimin e të sëmurëve të diagnostifikuar me sëmundje tumorale dhe sidomos të sëmundjeve të kancerit të lëkurës. Hetimet zbuluan se ky bunker jo vetëm nuk u krijuar, por aparatura vendosi jashtë kushteve teknike. Çështja fillimisht u dërgua nga SPAK për vlerësimin nëse kishte të bënte me ndonjë bashkëpunim që kishte kompetencë lëndore kësaj prokurorie, por u risoll në Prokurorinë e Tiranës.